Festa Fitër Bajramit është festuar edhe në qytetin e Lezhës, që herët në mëngjes besimtarët musliman kanë falur namazin. Festa Fitër Bajramit është festuar në një mënyrë të veçantë edhe këtë vit në Lezhë, duke bashkuar së bashku muslimanët e krishterë. Bashkia Lezhës në bashkëpunim me bizneset kanë organizuar një aktivitet mjaft të bukur para xhamisë së qytetit, duke u shërbyer qytetarëve me pije dhe qerasi të ndryshme në tingujt e muzikës. Të pranishmit kanë uruar për festën e Fitër Bajramit njëri tjetrin në mënyrën më të mirë. Po dyshim që një knasi e veçantë sot në Lezhë, në të gjithë Republikën e Shqipërisë, në të gjithë Shqipërinë etnike naturale, në të gjithë botën ku ka shqiptar, u shton fuqishëm ajo thanja lapidar e Fishtës. Kemë bajram e kena pash dhe Shqipërinë e kena bash. Gëzuar këtë fest të mrekullueshëm të komunitetit që e feston dhe të tonë shqiptarëve që e festojmë dashamirësisht. Zoti Ashni, Zotin e adhurojmë, sot ka fest Fitër Bajrami, një fest e mrekullueshme, gëzuar të gjithë. Që do vendesh e poshtë këtë manifestim shumë të rëndësishëm, me të vërtetë më të vënoj shpirti ku të shef gjithë bashkë. Që shtot edhe fishta, kemë bajram, kemë bashkë, në Shqipërinë e kemë bashkë. Gëzuar e për shumë vjetë, e sa ma mirë. Gëzuar për shumë vjetë festën e bajramit, gëzuar gjithë bashkë. Për shumë vjetë festën e bajramit, ta kalojnë sa ma mirë e gëzuar. Ju uroj gjithë besimtarë musliman gëzuar për shumë vjetë bajramin edhe gjithë mirë në familje. Miftiu i Lezhës Agim Terziu ka pritur në xhamin e Lezhës autoritetet vendore si edhe deputet e qarkut të Lezhës, të cilët kanë uruar të gjithë besimtarët musliman për festën në Fitër Bajramit. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshiruesit, Mëshirbërësit, duke falendëruar edhe një herë miqt kryetarin e bashkisë së Lezhës Frank Rokaj, zonjën duke Lindita Medalia dhe të gjithë ftuarit tjerë që na uruan bajramin, ju uroj edhe një herë besimtarëve musliman të Lezhës gëzuar Fitër Bajramin. Kaloj një muaj i sakrificës me agjerimin e 30 ditëve të muajit të bekuar të Ramazanit dhe pikërisht në këtë ditë është dita e faljes bujare nga Zoti Gjeleshanu. Lus Zotin që t'i falë dhe t'i mëshiroj gjithë besimtarët musliman, por dhe me gjerë dhe gjithë shqiptarët gëzuar për shumë vjetë gëzuar Fitër Bajramit. Unë nga kjo ditë shënuar do të uroj gjithë besimtarët musliman për festën e Bajramit. Falenderoj Zotin dhe uroj që edhe Zoti të ketë ndihmuar për sakrificën e tyre njëmorore, mërsi të gjithë familjet tuaja, bekim dhe mërsi për gjithë ligjëran dhe gjithë shqiptarët. Të ditë të shenjtë, uroj të gjithë besimtarët musliman, kudo ku ndodhen, brenda dhe jashtë trojeve shqiptare, gëzuar Fitër Bajramin, por në veçanti dua të uroj të gjithë ato besimtarë të cilët agjëruan në muajin e madhërisëm të Ramazanit, Zoti ju apranoft agjërimin, sakrificën, ju ashpërbleft mundin, fat shëndet dhe marrësi për ata kudo që të ndodhen familjet e tyre. Dua të uroj të gjithë besimtarët musliman, kudo që ndodhen brenda dhe jashtë Shqipërisë, që kjo festë e Fitër Bajramit të gjejë mirëqenie shpirtërore, njerëzore dhe ekonomike pranë çdo familje. Pas muajit të Ramazanit dhe agjërimit që kryen shumë nga besimtarët gjatë ditëve të tij, sot është dita e madhe që simbolizon solidarizmin me më të varfrit dhe të pamundurit.